Në jetë ne shpesher ankohemi, dëgjojnë fëmijë të cilët kanë tekat e tyre, fillojnë, qajnë, përplasin këmbët dhe asnjëherë nuk dinë se çfarë ka tjetër, çfarë ka në anën tjetër të murit, çfarë ka në faqen tjetër të librit të jetës. Çfarë ka në atë që fëmijët nuk e kuptojnë se sa shumë vojnë prindrit për ta, për t'i rritur, sakrificat që bëjnë. Dhe ndoshta është momenti që të gjithë fëmijët mblidhini përpara ekranit të televizorit, sepse besoj se është momenti i dur për të dëgjuar atë që ka do të na rrëfej Mariana. Mirë dita, përshëndetje. Mirë se vjen, mirë se vjen. Përshëndetje Ardit. Si e? Si e, si a mirë, mirë, shumë mirë. Po e qepi. Përshëndetje publikut. Mariana, ti vjen nga? Nga Gjermania. Po që ke marrë pamje si Gjermane? O, faleminderit. Edhe pse nuk është se kam shumë vite, 9 vite që jetoj aty. 9 vite kam mjaftuar. Oh, faleminderit, faleminderit. Por origjina jote është nga Gramshi. Nga Gramshi, nga qyteti i Gramshit, për mësak nga një fshat i vogël që quhet Kushov. Kur kam lexuar jetën tënde, kam thënë si ka mundësi. Ja, që ka mundësi Ardit. Le të dëgjojnë pak të gjithë. E fillojmë. Historia im fillon para shumë viteve, zoti Ardit. Unë jam lindur dhe rritur në fshat, si që thash, në një fshat të vogël që quhet Kushov. Ne jemi gjithsej 9 fëmijë. Por? Më falni, ju kërkoj ndjenjë se kam emocione. Mami dhe babi vendosën që të martoheshin dhe vinin nga dy divorce. Nga dy divorce, që prej tyre mami ka 4 fëmijë edhe babi 2. Dhe kështu bashkuat në një familje me 6 fëmijë. Familje me 6 fëmijë. Por erdhën në jetë edhe. Prej tyre vinë në jetë edhe 3 vajza, njëra prej tyreve isha unë. Ti ishe e para apo e mesmja? E mesmja. Po. Deri në çfarë moshe ti nuk e dije që ishit me nëna dhe babalar të ndryshëm me 6 vëllezërit dhe motra? Deri në moshën 16 vjeçare, zoti Ardit. Po si ka mundësi? Kemi pasur së pari të lutem më thuaj Ardit. Okay, jo zoti Ardit. Faleminderit. Të lutem. Faleminderit. Faleminderit. Okay. Dhe deri në moshën 16 vjeç, pra ti nuk e dije që i kishe për shembull ato të mamit me bab tjetër dhe ato të babit me një mama tjetër. Saktë, shumë e saktë. Pastaj kur e morë vesh? E ka marrë vesh në moshën 16 vjeçare. Kush ta tregoi? Një e afërmja e mamit. Okay. Që shumë histori ngatruar, zoti Ardit, Ardit isha s'ka gjë. Më fal. Të lutem. Isha në gjimnaz, prisnim autobusit duke ikur për të kthyer prapë në shtëpi. Edhe vjen ajo e afërmja e mamit edhe pyet: "Ti je vajza e Filankës?" I them: "Po, un jam vajza e Sabries." Thot: "Ua, thot, a je me prindrit që jeni bashkë, me zotin Qazim, fëmija e Qazimit dhe Sabris?" Unë i them: "Po, pse ne gjithë jemi të fëmijët e tyre." "A," thot, "pse nuk e ke ditë," thot, "që historia juaj," thot, "është pak e ndërlikuar, ju kini..." Dhe ne po se treguam vdesim, po. Mami jot, thot, e vazhdon edhe e tregon direkt, pa ju dredhur qërpiku fare, si me thënë, edhe thot që mami jot ka pasur një histori të më parshme, që prej tyre erdhen 4 fëmijë në jetë, 3 vëllezër dhe motra ime madhe. Ti si reagove, kur e shtarje? Ngela shumë e shtangur, Ardit, se... Sepse në familjen nuk ishte kuptuar asnjë gjë. Asnjë gjë. Kemi pasur gjithmonë një harmoni të papar me njëri tjetëri, një afrimitet. Gjithmonë, zotër, gjithmonë. Ndërkohë, jeta juaj nuk ishte kaq e lehtë. As pak e lehtë. Babi im ka punuar gjatë gjithë jetës tij në qytet. Në Gramsh. Në qytetin e Gramshit, në komunale. Ka sa larg ishte? 14 kilometra, zoti Ardit, nëse jam e sakt. Ne shkonim me autobuzin e... Babi im shkonte e përshkruante çdo ditë në këmbë. Pra çdo ditë 14 kilometra në këmbë. Çdo ditë në këmbë, 14 me shku edhe 14 me u kthy prap. Po ju si shkonit në shkollë? Neve shkonim pastaj duke u rritur, neve babi këtë e ka bërë përgjatë 40 viteve. Edhe kur u rritëm që filluam të shkonim në gjimnaz, shkollës së fshatit ju shtuan disa mësues nga qyteti.
Edhe mësuesit që të vinin dhe të jepnin mësim në fshatin Kushov, duhet që të vinin me autobus. Edhe dëshira jon e madhe për shkollën, vendosim që edhe ne ta vazhdonim shkollën, se normalisht fëmijët e atij fshati edhe matriturit ton janë të gjithë të shkolluar. Është pak e çuditshme, po kanë sakrifikuar shumë për dijen. Sa larg e kishit ju shtëpinë nga shkolla? 40 minuta në këmbë. Edhe që të shkoja në shkollë. Dhe bëje në këmbë. Në këmbë. Që të shkoja në shkollë më duhet të kaloja një lumër ditë. Po si kaloi lumin? Kishte një ur? Nuk ka një ur. Edhe sot e kësaj dite që flast nuk ka një ur. Edhe më vjen shumë keq se shumë banor të asaj zone janë lutur gjithmonë edhe vazhdojnë dhe luten pa u lodh asnjëherë për atë ur, edhe akoma nuk është bërë. Dhe ju kalonit lumin? Kaloja lumin do t'i hiqja këpucët, çorapet, ardit, gjinse, do t'i ngreja lartë që t'kaloja lumin. Edhe në dimër? Edhe në dimër, ardit, pa tjetër, sa ndë bje shumë shi, bën shumë akull, shumë borë, lumin grinë të ansorët e lumin, ne na duhet fynim akullin që t'kalonim nuj dhe t'iknim shkollë. E çuditshme, por e vërtet. E vërtet. Jam pa fjalë. Unë e lexova, por ta dëgjosh të treguar nga ty ke kam një dhimbje në krahror. Kur mendoj që akoma sot është kjo gjendje. Akoma sot është kjo gjendje, shumë e vërtet. Edhe pastaj vazhduam se vëllezërit edhe motra e madhe, nda që ishin pak më të mëdhenj se neve, filluan dhe emigruan më herët në jashtë shtetin, në emigrim në Greqi në atë kohë. Edhe filluan dhe me endimu familjen ton me të ardhura financiare, me jartë babit edhe mamit me ndim. Pastaj filloj pak e nga pak, ne të treja motrat ishim një kohësisht se kemi, jemi çdo 2 vjet nga njëra tjetra diferencë, edhe kemi qenë një kohësisht në shkollë, marrëdhënë një shkollë gjatë qithë kohës. Pa tjetër që në ndimonin vlezit dhe motra se babi sa do që mundohë e sakrifikonte, po nuk ishin të ardhura të mjaftueshme për t'ja dalë në banë, se duhesh me u kujdes për veshjet, për librat, për këpucët, se na prishen shin shumë shpejt, ardit, për çdo gjë. Ka patur në i rast që lumi ka qenë një rëmbyer, që keni vizit? Po, edhe madje ka një rast, babi im ishte në atë kosmur, se previ këmbën, shumë rënd, edhe duhet të, për shkak të këmbës, duhet të alinë të punën për një javë. Mori lenga puna një javë, se gjithmonë na shoqëron të babi deri sa e kalonim lumin, edhe atëherë duhesh vetë ta kalonim lumin. Ishte errësirë, ora 5:30 e mëngjesit, duhet të zhvisheshim komplet, se lumi kishte ardhur shumë, sa që ne i mbashim edhe xhinset e ngushta, nuk na ngrishin mjaftueshme. Edhe po sa vjeç ishe ti? Po 15 vjeç, 16 vjeç në gjimnaz. Kishte edhe fëmijë të tjerë më të vegjël? Po, ishte motra ime më e vogël, edhe shoqja ime ishte moshatare, edhe motra ime më e madhe. Shkuat të kalonit lumin? Shkuam të kalonim lumin, ardit, unë kam qenë një fëmijë shumë i dobet, edhe dalgët e lumit ishin shumë të rëmbyeshme, edhe më morën për gjatë 30-40 metra, më kanë spostuar, edhe motra edhe shoqa ime, se motra ime ma e madhe dhe shoqa, i kapi paniku, po, Marjana, edhe dollën në një vend ku lumi filloj të ngushtohej, edhe aty më kanë kapur dhe më kanë zjerë në anë të lumit. Sa vjeç e ti? Unë jam 29 vjeç, Ardit. Dhe kjo gjë nuk ka ndodhur për para shumë viteve? Nuk ka ndodhur për para shumë viteve, për para 13 vjeç. Qartë? Kur isha në gjimnaz. Ka ndruar sisteme... Ka ndruar politika, ka ndruar politikan dhe asë njëri nuk e bëri urën dhe unë besoj që ndo një prej tyre na dëgjon, nëse nuk na dëgjon, dikush t'ja u qoj në vesh, sepse ne të gjithë shajm njëri tjetrin, por ne harojmë që se cili ka qënë në qeveri dhe askush nuk ka bërë atë që duhet të bënde, sepse
për sa kohë që dikush merr detyrën për të qenë për të gjithë, duhet të jetë për të gjithë dhe duhet të mendojë për të gjithë. Edhe për ata fëmijë që akoma dhe sot e kësaj dite kalojnë lumin. Është e vërtet, Ardit. Edhe pse sot të gjithë fëmijët edhe të gjithë të rinjt janë larguar nga Ivan. Normal. Se nuk ka jetë, nuk ka të ardhur, nuk ka perspektivë për brezin e të rinjt. Sa familje kanë qenë atë fshat dikur? Ajo nuk është fshat, është fshati ku shohë dhe duhet me kalu lumin edhe kryohet lajgja ku jetoj unë, quhet Paktos. Është shumë e vogël, dikur aty në atë lajgje kanë qenë mbi 10 familje, sot kanë ngelur vetëm 2. Normal, janë pak vota, nuk ka interes për ato 2 familje, që s'ka për të bërë njëra jo ura aty, t'jesh e sigur. Shumë e sakt, jam e sigur për këta, okay. Jam e sigur. Edhe unë bashkë me ty. Më vjen keq, me keq ardhje e them, po kjo është realiteti. Po mami me babin, çfarë bëjnë akoma aty? Mami me babin Ardit, na presin ne një herë në vit ose një herë në 2 vjet kur kthehemi ne. Mos më thuaj që kur shkon duhet të kalosh prap lumin. Patjetër, patjetër. Duhet me marr makinë ekstra, me faturu for strada, se makinat e vogla është shumë e vështirë me kalu, me përshkru rrugën. Më ish një kureshi, si përjeton atë momentin, ku jeton në Gjermani? Në Bremen. Në Bremen, okay. Ti jeton në Bremen, tashmë prej 9 vitesh, the, po? Po, prej 9 vitesh. Dhe në i kthesh prap me atë mallin. Me atë nostalgjin. Me atë nostalgjin për të kaluar lumin. Në fakt, jo. Jo për të kaluar lumin. Po, do të kaloj se zban. Po, do të kaloj se zban, se kam gjën më të shtrejnët, që është aty për mua, që pret pa u lodhur për mua. Por jo për vendin, jo për fshatin, jo për Gramshin, nuk më merr malli fare. Më vjen shumë keq që e them, se është origjina ime, edhe nuk është e denjt që ta shajm origjinën tonë, por mbas kaq shumë vuajtjesh, mbas kaq shumë torturash mund të themi, nuk kam mall për vendin. Më vjen keq. Me të gjitha ato që ke kaluar, është plotësisht e justifikueshme, dhe pse dikush do të dëshironte që dëgjonte fjalë të tjera për patriotizëm e tjerë tjerë, por kujt i duhet patriotizmi në një skamje të mjerueshme, në një kujt? Kjo është ajo që unë thash, jo vetëm fëmijët, por dhe të rriturit, por dhe gjithkush duhet të jetë përpara ekranit për të kuptuar dhe për të mos qenë ajo maska që shpeshherë ne vëmë në fytyrë, por që kur nuk na dëgjon njeri, këto janë të vërtetat, që tashmë po i dëgjojnë të gjithë. Kështu që është e mira që të thuen dhe disa të vërteta, dhe të mos jetojmë në një flusk sapuni, apo në një balon që mjafton një gjilpre vogël, dhe ajo për fat keq shfryhet me njerë. Si do qoftë, mami dhe babi, përse jetojnë akoma aty, pyeta, dhe përse nuk vinë me ju? Ardit, i kemi lutur për vite me radhë, mund themi 20 vjetë, që i lusin vlezrit më të mëdhenjë edhe motra gjithashtu edhe unë gjithashtu, se ne jemi tashmë gjithë martuar, të regulluar me fëmijë. Po pse nuk vinë? Po nuk e di Ardit, mami donë me shumë kënaqësi që të vinë gjatë gjithë kohës. Babalarët po, janë ata më pak. Babi është ai që nuk e ka me shumë qef, edhe e kemi pyetur shumë shpesh të gjithë si fëmijë, papi, po a ka një arsye shumë të fortë që të mban ty lidhur me fshatin? Çfarë është ajo që të mban ty lidhur kaq shumë, kaq fort? Thot, nuk mendoj se është një argument shumë i fortë, po ndoshta karakteri i tij thot, po këtu ka vdek i matë, këtu duhet me vdek dhe unë. Cili është meraku juaj ndërkohë për prindrit? Meraku jon më i madh është Ardit se prindrit tashi nuk janë në një gjendje shëndetësore fort mirë. Mm-hmm. Se nda që kanë vuajtur shumë gjithë jetën, kanë punuar ma shumë se që ka dash me punu, edhe gjendja shëndetësore e tyre është tashi shumë me rënduar. Shumë me lorë. Po mira, ka në një qëndër shëndetësore aty afër ku jo, jenë? Jo, për fat keq, jo Ardit. Edhe kjo është meraku jonë më i madhe, frika jonë më i madhe, se themi, ndoshta po i ndodh diçka natën, ose ndoshta po i ndodh diçka edhe ditën, prap janë vetëm. Nëse do i ndodh diçka, mami, kujdo që ti ndodhi, ndoshta
edhe mamit, edhe babit, ato nuk janë në gjendje, ose si themi, nuk janë ma të fuqishëm për njëri tjetrin, për ta ndihmuar njëri tjetrin, aq sa duhet dhe ashtu si duhet. Se edhe ato buzi shkon vetëm dy herë në ditë, një herë në orën 8 të mëngjesit, edhe një herë në orën 2 të drekës. Ti e martuar, apo jo? Po, unë jam e martuar, kam edhe dy vajza e ditë. Që i ke në Gjermani? Po, ta shi i kam marrë me vete, i kam këtu mbrapa. Okej. Faleminderit. Prindrit besoj nuk e din që ti ke ardhur në studio sot për t'i bërë një kërkesë atyre. Jo, Ardit, nuk e din. Le të ndjekim mesazhin që i kemi çuar zotit Qazim, por në fakt të ftuar kemi edhe zonjën Sabrie. Le ta ndjekim bashkë. Këtu ndodhemi në qytetin e Gramshit, ku kemi ardhur për t'i përcjell mesazhin ton zotit Qazim. Në fakt, ai banon në fshatin Kushov, vetëm 30 minuta larg nga këtu. Por, për shkak të terrenit të vështirë, na duhet të ndryshojmë automjet për të marrë një foristrat. Këtu ndodhemi në Kushov, ku besoj se shtëpinë e zotit Qazim nuk do të jetë shumë e vështirë për ta gjetur, sepse në të gjithë fshatin jetojnë vetëm 4 persona, dy zonja dhe dy zotrin. Po shkojmë një herë për ta takuar. Përshëndetje zotri, si jeni? Mirë, çu jeni ju? Mirë, si jeni ju? Mirë. Si jeni ju? Kërkoj familjen Fejimi? Për këpshën. Zotin Qazim. Unë jam. Atëherë, unë jam Lora, vi nga Dila Shqiptare, nga rubrika Ka një mesazh për ty në televizionin Klan. Keni ndjekur? E kam ndjekur. Unë kam ardhur, t'ju them se në telefonin tuaj kam mbritur një mesazh. Ja, ose shoha di. Pa, mund t'a lexoj. I dashur Qazim, të dielën njoftoj në programin e Dila Shqiptare, ka një mesazh për ty, Arditi. Faleminderit. Është krenaria ime, edhe krenaria jone, të gjithë fëmijëve. Unë jam këtu sot në emër të gjithë fëmijëve, motrave dhe vëllezërve të mia. Më duhet të shkoj pak afër Lorës një moment. Lora, Lora. Pash që ndrove makinë me foristrat, shkove, po? Po, rruga për në Kushov ishte një tmerr i vërtet. Vërtet? Unë mendoj se e kam parë gjithë Shqipërinë, por këtë jo. Më trego pak, zoti Qazim ka ardhur vetëm apo me bashkëshorten? Kanë ardhur të dy apo asnjë? Rruga për në Kushov ja vlejti, sepse kanë ardhur të dy. Sot janë këtu me ne, i mirëpresim. Faleminderit, Lora. Mirë se erdhët. Përshëndetje, publiku. Mirë se vini, mirë, si e një, mirë, mirë, shumë, mirë, shumë, mirë. Faleminderit, faleminderit. Jete gjatë, zotë. Rosh, bashkë me ju. Urdroni, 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 ulluni. Si e pëtë rrugën, mirë? Mirë, mirë. Mirë, shumë. Në eqë. Më tregoj Lora që ishte pak rrugë e keqë dhe atje. A shuar. Është e vërtet, është shumë. Sa vetë jeni ju aty në fshat? Dy familje. Vetëm dy familje? Një qift jemi neve dhe një qift tjetër. Kaq? Familje. Po, shkoni me njëri tjetërin apo? Shkojmë shumë. Kemi marrëdhënie. Pa pjatë që shkojmë. Po, çfarë bëni aty në fshat? Si e kaloni kohën? Po mos na pyet çfarë bëjmë, as ngjeshës bëjmë dot se jemi pensionista. Mundemi që të bëjmë në një punë të vogël, po s'kemi as një gjë për të bërë vetës. Nuk keni as bakti, as bujqësi, as punë, shumë fare.
Jo, fare asnjë. Me pushtin merremi me pushtin. Me pushtin po. Po, gjatë gjalla jo, asnjë. Keni dyqan aty afër shtëpisë për të? Jo. Po ku shkoni për të bler gjëra? Në Gram. Në qytet? Në Gram. Sa larg? Një orë. Keni makinë? Vetë ne jo. Me linjë autobuzi. Një linjë autobuzi? A i kalon në mëgjes në orën 8, që i kënë për në Gramsh, dhe pastaj? Edhe këthejt në orën 2 lartë. Pra ju po mbaruat, duhet prisni dhe në orën 2 që të këthejni? Po. Pa tjetër. Sa rrugë tjetër. Pse rini janë ty? Ko? Ju nuk keni fëmi, apo ja? Jo, kemi shëqyrë një palë, po. O keni fëmi? Kemi fëmi shëqyrë. Po si ju kanë lënë atje? Në rinë vetë atje. Jo, se në lënë fëmija, është dëshira e jonë, pa t'i dish fëmit tonë. Jo, nuk do ju lia. Aty, larkë pas njeri, aty keni në një spital, besoj, në fshatë. Në Gramsh, nuk ka tjetë rasin gjës, ka një ambulancë aty në lagje, jo një spital. Pra ambulancë nuk keni, një hipermarket nuk e keni, si që kemi në këtej. A, se po, publiku po reagon me njëherë. Dyqani që të shkoni të vishni, të zgjidhni robat, gjërat nuk keni. Apo jo? Më gjatë nuk ka një kafe, ku ta kosomosh vetëm të shoqja. Një kafe. Drita dhe ujë keni? Kemi. Shyqyr. Plot kemi, drita dhe ujë. Plot kemi, drita ujë, plot kemi. Drita dhe ujë. Po mirë. Dikush më tha që në momentin që erdhi Lora, që t'ju silte mesazhin, nuk kishin drita. Ju ikën drita? As edhe mbrem nuk kishim, edhe sot kur ikëm, nuk lam. Qartë. Po bashkëshorti do të kemi plot, thonë. Po do kemi sot kur të vemi. Kam përshtypjen nga që të ka ty afër dhe i duket si kur i ka të gjitha. Po ajo është pasuria. Burre gruaj, të të tonë. Kush ju ka ftuar sot në program? Atës, shapim do të përgjigje. Nuk flasim do të. Se ne i kemi të tetë larguar. Tikur, të gjithë fëmijët shqyqyr. Shqyqyr? Ndosha. Një kemi këtu në durë, sa jo është nuk... Edhe jo që është në durë, me fjallë, është atinë, punë. E vetëmja që është këtu, ajo në durës, por... Ajo është. Po jo, nuk është ajo. Se dim tani. Sa fëmijë keni në durës, sa keni në Tiranë, sa keni jashtë? Jashtë të janë të tre qunë të ne. Edhe tre gocët. Edhe tre gocët të ne janë, jashtë. Një në Durrës, pasaj një në Poliçan. Vinë ju shojnë? Shkojnë. Fëmit vinë. Po ju shkoni? Shkojnë edhe ne shkojnë. Po si nuk ju thonë ato rini këtu? Qërë pas kanë qenë ato fëmit? Po shumë i vetë ne. A nuk do një vetë? Nuk do më zonë vetë. Po mirë, vitin e ri për shumull, ku e kaloni ju? Aty ka jo shpia që pam ne. Po. Që mund t'ikin dhe dritat për shumbo. Po do ikin, po ndot në qiri. E ikin një natë dhe nuk... Do ham diqka, po së ndot në qiri që s'na shef njeri. Vetëm e njeri tjetrin. Të dy. Më falë, nuk ungope me sabrien gjithë jetën? Ha? Sa t'jesh gjallë, njeri ju nuk ungope. E di. Por ka nevoj edhe për fëmijët. Të rështit. Se po nuk i shiove fëmijet, kur do t'i shiosh? Po, fëmijet po t'i shi këtu në Shqipëri, do i ndihnin. Po. Ata janë larkë edhe kështu, janë me migrim. Nëse përqendri, mendeja. Nuk të përqendri, mendeja. Në fakt, varet si mësohesh, por ky është problemi madhë. Sepse nuk mësohen do të fëmijet pa ju. Unë kam punuar 35 vjetë nga mëshë. Në qytetë, nërtim kam punuar. Unë nuk kam fjetur një natë në qytetë. Shkojnë a shpi, linja punë, shkojnë a shpi. Edhe kështu që mua nuk një qëtë gjani nga fshati. Po s'ka asë njeri aty? Dhe mos ketë. Po me qëfar je i lidhur? Je i lidhur me një vënd që nuk ka asgjë? Do me thënë, me qëfar lidhet një njeri? Unë lidhem me fëmijet e mi. Unë lidhem me njerëzit me cilët jetoj, unë nuk lidhem me muret, nuk lidhem me asgjë tjetër përveç se asaj që më lidhin ndjenjat dhe shpirti. Dhe ti ke bashkëshorten, po si mundet që të jetosh pa fëmijët e tu? Fëmijët janë jeta ime,
dhe unë jam i sigur që duhet jenë dhe jetë ajote. Po shto duhet në Gjermani, që do bëjnë Gjermani ju? Po jem e fëmijët e tu. Po që do bëjnë Fransën? Unë fëmijët janë në Fransë, janë në Gjermani, janë në Greqi. Po do esh me fëmijët e tu, mo, qëzim. Do shosh niprit mbesat që rriten, do t'i gëzosh, do bësh. Qëfar do gëzosh aty, ato qatit e shpive që kanë rrë të bashkun? Do vesh do t'i takosh, rrisa rri dhe kreju prapë në Shqipëri. Të shojmë pak kush ka ardhur sot? Shojmë. Shofi. Mariana. Na Marianës. Do ta dëgjojmë mesazhin e saj? Po, do ta dëgjoj. Urdhëro, Mariana. Ma, ba, përshëndetje. Ju falenderoj nga zemra që keni ardhur. Jeni gjëja më e bukur që unë kam, unë edhe vlezri dhe motrat e mia, jam e sigurt për këtë. Unë kam ardhur këtu në emër të gjithë fëmijëve, ba. Vlezrit dhe motrat kanë tentuar gjithmonë, edhe të kanë lutur gjithmonë, babë, që ti të vish afër nesh, pra nesh, pas njëherë nuk nga ke dëgjuar, ba. Të lutem, ma premto që do vish ma shpesh afër nesh, tjetojmë bashk, ba, kam nevoj për ju. Më kini munguar pa fund gjatë gjithë 9 viteve. Do dua shumë që fëmijët e mi të rriten, edhe sikur fëmijët e Ilirit, fëmijët e Silvit, fëmijët e Eltonit, të Nevilles, të gjithëve ne, të rriten me nën, me gjysh afër, sa do që ne flasim gjdo ditë ma, edhe me babin, po nuk mjafton, më kupton, nuk mjafton. Ne duam prezencën tuaj, ba. Prandaj kam ardhur sot, ba, që të të ftoj publikisht edhe të më premtosh, të lutem, që do vish afër nesh të të festojmë festat e fundvitit gjithë bashk, të gëzojmë gjithë bashk, edhe t'ju kemi të gjithë, t'jemi të gjithë të mbledhur, të bashkuar, ba. Si kur kemi qënë dikur, që ishim të vegjel, që na i silje ushqimet, gjdo dit në kran a i silje, ato e mbëlsirat e vogla, ato biskotat e vogla që na i silje në gjep, kur ishin vegjel. Të lutem, bëj edhe tashi që jemi rritur, të lutem, bëj e këtë për fëmijët e mi edhe për Muratin, për Ilianën, për Roelën, për gjithë neve, të lutem, ba. Ju e dini sa të rëndësishëm jeni ju për neve. Kitchen mami, jo veqë u kasi drita të syrit nëna, nuk është ngopë nëna me aromat e asë një fëmije, sepse ju rrita të gjithë të vegjil të grumbulluar. Ju shuqyë që u dha zote një mrekulli që u rritët, ashtu si që deshi nëna, dhe dollet, ashtu si donë të prapë nëna. Jeni mirë me fëmijet, me familjet, me gjithë të dashurit, po jashtë kjo pa mundësia ime, nuk e ditani, për babi nuk flasë dotë, po që sa jeshën, në dakord, unë në ferë të shkoj do vim pas jush. Faleminderit, mam. Tash i po të prezë ty, ba. Qazim? Për të ndetë, kjesë morë në ndetë, babaj, nuk rridot anë. Për një java, po për një muaj, hajde ma. Po për të ri, sa e randej, nuk kryrdot. Edhe nuk ta ja plafin me ka qëtë. Po pse mon qazim? A e digjove që farë tha Mariana? Për nipri dhe mbesat? Për nipri, për mbesat. Ata duan të rriten me gjyshin, me gjyshen. A ka gjë më të bukur? Ne,
Unë kuptoja të lidhjen që keti me vëndin, por unë mendoj që lidhja me familjen është më e madhe, është më e fort, sepse është ai gjaku që të thret, ato fëmijë të vegjel që përfaqësojnë atë traditë, ne kemi patur traditë, madje në kohrat moderne, sot, dhe aty në Gjermani ku jeton Mariana, nuk jetojnë fëmijët me prindrit, ndërsa ne kemi një traditë të shëndetshme që i duam prindrit afër, i duam fëmijët afër, dhe pikërisht për këtë traditë unë mendoj që ja vlen që ti të bësh një sakrificë. Në emër të kësaj tradite, mendoj që është më e fortë se sa jo lidhja që ke ti me muret edhe me gurët aty. Mendoj që fëmia të lidh më fort se sa një tokë. Unë e mendoj kështu, pastaj ti e mendon ndryshe. Mendimi i mirë është ashtu si thua ti, por ne nuk na rrjeta. Unë mua për veten më herë nuk më rrjeta më. Po mirë. Nuk më dhimbshën fëmijët, niprit, mbesat. Shumë më dhimbshën, kam dashuri shumë të madhe. Por unë kuptova që ajo që unë ndjej është që Sabria e do që të shkoj pranë fëmijëve. Tu po? Asesh, nuk kam rrit një fëmijë për dore. Një fëmijë se kam ledhatuar. Kur mundet ta ledhatoj, ta rrit, ta përgëzojmë, të kem shije në atë fëmijë nipirt apo përmbesat. Të të kërkoj një favor, Sabrie? Mund të shkosh të takosh pak vajzën, të shkosh atje, po jo zoti qazim. Shko ti dhe përqafoj pak vajzën. A mund të shkosh? Urdhron të lutem. Ja ku shkon zonja Sabrie. Urdhëro, vajza është mbrapa muri. Më falni se jam dhe pa qef. Mos e vrit mendjen, merre kohën tënde. Madje un po të shoqëroj. Urdhëro. Që nëna jote. Ma, të lutem që thot, të lutem, mam, që thot, të lutem. Të lutem, mam, që thot. E ja me mua, e ja dhe ulemi aty të dy. Je me gocën dhe je dhe mua. Hajde, dal nga dal, të lutem. Okej. Okay. Hopa. Ashtu. Faleminderit. Të jam pak ujë? Faleminderit. Urdhëro dhe pak ujë. Okej. Okay. Zoti Qazim, si është të mbetesh vetëm? Vetëm asë në përkha në ngurti, themi në ne. Po ja je vetëm tani. Po, edhe vetëm. Jo. Ne. A e pe qëfar emocioni bashkëshortja jote me vajzën, vetëm nga mali, nga dashuria. Shikoj të dyja bashkë atje, dhe ashtu do donin të ishin bashkë me fëmijët e tjerë. Ndërsa ti je në një kolltuk që mund të ishte edhe shtëpia jote, qëfar vlere ka një vend që ti ulesh kur nuk ke dashurin që të rrethoj, atë dashuri për cilën ti ke sakrifikuar gjithë jetën, gjithë jetën, ato karamelet, ato biskotat që i qoj atje, dhe tani urdhro, ja ku je, në shtëpin tënde, ka kuptim ajo shtëpi? Kjo studio, pa publikun, pa kameramanet, pa të gjitha ta që unë ndjej që frymojnë këtu, që dua, nuk e dua fare këtë studio, e dua sepse jam i rrethuar nga këta njerëz, këta e bëjnë këtë studio, nuk e bëjnë këto mure dhe këto drita. Nuk e di, ndoshta mund të jemi gabuar, por kush e mendoi? Për mua është shumë e rëndë vit. E di, por është shumë e rëndë për mua. Nga ndonjëherë njeriu tashi siç ke sakrifikuar gjithë jetën, të lë njësh këtheja të shkoj andaj. Po çfarë do lësh këtu, mos se Sabrien e ke me vete? Çdo lësh atë shtëpinë pa drita? Po fëmijë kam edhe këtheja. Po do vish, do shkosh. Mirë, një. Po shiko, të bëj një pyetje. Një muaj, apo një javë, edhe mund të shkosh. Jo mund të për shkonë. Po që të rrish andaj, me herë mua nuk... Po të rrish në Tiranë.
A ke fëmijë në Tiranë? Kam, s'ka njerëj. Të kanë thënë ndonjëherë që të rish në Tiranë? Po, kanë thënë. Të kanë thënë. Ke edhe një fëmijë në Durrës? Kam, edhe atje kam. Po të rish në Durrës? Jo, më pëlqen fshati më aty. Aty e do, ai fshati aty. Aty e ke fshat. Po mirë, papi, e bëjmë kështu atëherë. E blejmë një shtëpi në Gramësh. Ne të gjithë si fëmijë do bëhemi bashkë, ta blejmë një shtëpi në Gramësh dhe ju të jetoni të qetë dhe të lumtur. Jini afër qendrës shëndetësore. Ti dele bën një e pi një kafe, luan një lojë domino me shokët. Ku ta di unë e kalon kohën edhe më mirë o babi. E blejmë një shtëpi aty edhe jeni dhe më mirë. Kur të duash të shkosh në fshat, shkon një fundjavë, po jo të jetosh përgjithmonë. Unë do ta bëj lutjen ndryshe, vetëm një sekond. Ndërkohë Mariana foli babi, ti sa unë mos u shqetëso, fol me Mariana. Babi? E babi. Si të duket kjo ideja që ta marrim një shtëpi në Gramsh edhe të jetosh me mamin aty? Po pse, shbej Gramsh, shbej Gjbej fshatin e thele shumë larkë. Po, babi, po, jini ma qetë, kini ma shumë... Dhe, kusë pasha. O, tani, e keqë. Nisë. Ulluni ke gjyshi, ulluni me gjyshin. E që nëna, ju... Unë jam e luntur, jë të rria të ja, unë jam e luntur të ja. Ja, të rri me të e. Ka gjithë. Okej. Tani, bondejtët me gjyshin, shkoni të akoni dhe gjyshin të dyja? Lërën e pak gjyshin. Faleminderit, ja ka që ishte. Jo, jo, gjyshi, jo, të rri. Jo, unë jo. Jo, jo, ti, jo. Shpet një përqafim me vrap këtë gjyshja. Këtë në në juve. Këtë në në juve. Këtë në juve. Këtë në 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 në juve. Ulluni tani aty me gjyshen edhe me mamin. Bukur. Qazim, sa fëmike? Nëndë. Do doja të t'i kësha sjell të nëndë, t'i ishin atje dhe t'i trije këtej. Që do bëje? Në thonë që ju t'i shikoja në... Vëtë sa blena e kishot t'i shokshme. Shiko, unë nuk insistoj, sepse shikoj që ti ke një lidhje shumë të fort me atë vënd që quet shtëpi, po për mua shtëpi është ajo ku kam familjen time. Dhe përsa ko që bashkëshortja të shiron që të shkoj në familjen me fëmijet dhe kudo, unë, jo vetëm që nuk du t'ja kësha prishur, po jeta ime do merte kuptim pikërisht me fëmijet, me bashkëshorten, me një për e mbesa të të ambushin shtëpin plot, me gjitha të tjedi. Kështë një moment që unë do doja që ti të reflektoje shumë. Të paktën që të jenë fëmijet me mëndjet të mbledhur, sepse ti bashkëshortën unë e pash që ka dhe probleme shëndetsore me sa pash. Dhe aty nuk keni asë një qëndër shëndetsore, asë një gjë. Larkë qoftë, do të të mbetet pengë gjithë jetën. Qarë do bësh? Makinë nuk e. Dhe vetëm për këtë lidhjen që ke ti, do sakrifikosh bashkëshorten tënde, larkë qoftë. Në telefon se vjen makina. Jo, jo. Vjen makina, vjen. Shiko, vjen makina kur është shumë vonë. Dhe nga ndonjë herë, një minutë e bën diferencën për jetën. Por, unë nuk flasë, sepse është hyjnore kur thonë që fjala ka peshë dhe ka vlerë. Kështu që nuk duhet të flasë më. Ajo që unë duhet të flasë nga këtë moment e tu, duhet jetë vetëm diçka pozitive. Për të mirën tuaj, dhe jo të parashikoj momentet të vështira që ty mund të të vinë në jetë. Por, unë kuptoj, zotë një lëkun tuaj, kuptoj mirësin tuaj, e ndjej shpirtin tuaj, ashtu si që edhe kokëfortësin tuaj, e cila nuk e di se nga buron, sepse nuk ka më falë që të them asë një lidhje logike me qëfar ne pamë,
çfarë ka treguar vajza jote dhe çfarë dim akoma dhe më shumë për atë vend, sepse nuk është se kemi ardhur pa informacion në këtë program dhe që unë të shprehem në këtë mënyrë. Ndaj, e gjithë logjika të çonë tek familja, tek fëmijët, të paktën vitin e ri të shkosh dhe ta bësh me ta. Nuk më bën sens që të kalosh vitin e ri vetëm në shtëpi. Të paktën fillo dhe na premto këtë. Do shkosh diku që ka drita. Do shkosh diku që ka rrymë elektrike. Por do shikosh një program të televizionit Klan sigurisht për natën e vitit të ri. Edhe okay. Në këtë rast shfrytëzova dhe rastin, por për te isha kas. Nuk ka natë dhe orë, mos e ndjekim Klanin, unë atje maj televizorin ke Klanin. Unë do të mbyllë me një shprehje, Qazim, ti meriton që të jetosh më mirë. Pesë vjetë kam që janë shputu nga qyteti. Po ama, the që nuk e fjetur asë një natë në qytet. Pavarësisht. Po që nga qyteti 5 vjetë kam që shkutur. E di, po, dhe ke fjetur në inat në qytet? Rastet veçanda. E ke patur dhe bashkëshorten me vete gjatë gjithë kohës? E gronë, shpi, fshatë. A gruane ke lënë atje? Dhe sakrifisa që kam bërë, dhe fjallë që kjo më vjenë, se nuk e ledot me herë, atë vend. Po. Se nuk është nëjë vend i thyrë shumë. Qazim. Se s'ka rrugë edhe urë, për një urë. E di. Kjo është kryesore. E di. Dhe mos me dojtë të bëjtë në njëra jo ura për ty. Kur më subes? E di. Po dhe ti nuk kemë njësoj si 5 vite më para, as ti dhe as Sabria. Jeta hecë, vazhdojmë. Jeta vazhdojmë. Vazhdojmë, po duhet të vazhdojmë edhe ne. Do të mendojmë? E vështirë. Që është e vështirë, që në fillim e kam kuptuar, po. Është e vështirë, për mua është e vështirë një, dhe nuk... Shikon, më bëj... Nuk ta japë lafi se... Se duhet të mbash pastaj. Dhe mua kjo gjë më pëlqen. Se do të dalë gënjeshtar pastaj. Qartë, jo. Do të dalë gënjeshtar. Po jo më se kur e kanë kaluar gjitha të lume, kaloj dhe unë, nuk është problem, po. Dhe vija tje, problemi është që të lutem, më jep fjallën që vitin e ri, këtë vit, nuk do të bësh atje, po do shkosh pranë fëmive. Zgjith ti ku do shkosh, po të bësh me fëmijet, ju atje vetë me nusen. Të paktën. Të dy jo, njeri do ikit. Po ku do ikë është ti pa nusen? Do të lërë Sabrije në shpi? O të ikin gruaj, o të ikin. Jo, jo. Të dy jo. Të dy. Shpi, s'mund të lëm të vetëm. Pse? S'mund të lëm vetëm. Do ju vjedhin pasurit? Jo, mos e vjedhin pasurit. Po qëfar? Kemi edhe pula. Do të shërbejmë edhe pulave. Aman më se po shkoj t'i shërbejmë unë pulave, vetëm t'i shko me nusen atje me fëmë. Jo. Nuk të jatë do të lafit. Pra vitin e ri prapë të ty. Nuk të jatë se da gënjeshtarë dhe kështu. Jo. Ore të pak të natën e vitit ri, më pullat një dit do durojnë. Lëri ushqimin dhe se tash edhe marim vesh. Nuk përse s'marim vesh. Të hamë vitin e ri në gramsh. Po me në lokal me kërë ku të kemë dëshirin. Ore me fëmijët. Me fëmijët, leti marim. Me fëmijët. Po si kur ti marim ato fëmijët e leti vinë të hamë darkë në Tiranë. Në Tiranë? Po. Pa tjetër, më. Po, re. Po dhe të flesh këtu. Po një natë të fleu. Po një natë, të pak të natë të flesh në Tiranë. Edhe t'jesh me një për e mbesa e me fëmi. Po, re. Je dakord? Dakord. Po. Ka vende që ka. Po faleminderit. Po të pak të natë në viditri nuk do rishmë në atë shtëpi që këndritur qithë jetën. Dil pak, shioj jetën. E mbritëm diçka. Tani, e meriton për qafimin atje me vajzën të ndë. Dhe do doja të shkoje, po, që thjesht nuk doja të mundoja zonjen. Për të mos munduar zonjen, të lutem, le të shkojmë së bashko. Eja.
Eja Gjasimeja. Vajzën. Opa. Eva. Po ti e di që e mbreti. Mirë, mirë. Të pa që në kamonë, të shara. Po ti si ke që? Mirë, mirë. Jelë ofë e muzikë. Ullu një të gjithë, se ju nëzë të gjithëve. Ullu, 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 ullu i dashur. Qazim. Unë bush të pia plot. Pamjen që të shikoja unë aty që ishe vetëm dhe këtu ishte plot, nuk të shia do. Tani po që more kuptim. Të mirë, njët të zhalit. Njët të shkërton një, në të zhjat jetër, njët të shkërton po të zhjat jetër. Po lëre... Tani, oke, shqyrë që u bë, po bëjmë dhe unë pjesë e familje, sepse pas kam qefë të ndihemi vogël, tri dhe unë këtu janë. Falimderit, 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 falimderit. Së më ka më? Princeshe të ka, e. E. O shpirt Florini. Nusja dhe fëmijët se prindrit nuk i kam, kështu që qëfar nuk do jepja që t'i kisha, t'i gjonë qazim. Kesh, gjithë dashë. Pasuria to janë, nusja fëmijët. Edi, bëjmë pak publicitet. Unë jam kaq mirë këtu, publicitet.